Okej. Okay. Så du kliva en pun. Ç'kjo është kupina kafe. Ç'kjo është Ilire. Ç'kjo është Sasha. Ai. Edhe së bashku kena me shku në teren. Mate s'kena dalë, ha? Kena me të lakon për shumë. Kena me knash me kartinga. Ma dhishe si kishtë dalë, Sasha. Troni, a mujte, respekt. Qafone, a e mirë, që shje? Po shumë i egrë, kështu garantove. Që shkallove në përshem? Po shumë i egrë. A përshove ajo? Super, mirë, mirë, super, jam i gratë shumë janë njës. Naj, Miloti nga ka thirë, di shka po do me trajtu. Di shka ka buaj. Kam me vujt për një trajtim të egrë, janë njës. Let's go, hajde. Po, pilojmë telefonat, qëtu? A ki diçka me lom, kulet, tane? Kulet, sende, telefon. A je për jana? Po. Kron, hajde, tash kena, kësajna na i thujmë briefing room. Është pjesë shumë e rëndësi, se që du të mi ndizhu disa regla letë rreth garimi, dhe rreth qka pa me mërë atisë. Po, është edhe më zdoqme se zdo garu, du të mi qyrë që të vegje, se për mirë shumë mënet të të baratilen. Tu që thasht një 2 minuta, shukati me dhone dhe te. Edhe e këtyre. A përshë pëse më në cilë që zimë video? Se ka da sende që nuk i den deri sa e në ti. Nuk mund të keni shollë. Duhet të shikoni shenjat e pistës, apo duhet që pa tjetër të keni mbathur atlete sportive. Këto janë disa nga rregullat, të cilat i dëgjuam për para se të provonim shpejtësinë. Kësë ta shenë ofër bolidave. Qëfar bolidi është këme dy volonë? Kërën, ty që sta mërmendja, mundë më me double, me dy ullëse, unë e vëzitit i visë këshyrë. Ose këndër ta, unë e vëzitit i këshyrë. Ja, këtu e kena kartingun me dy ullëse i cili përdoret kryesisht për kena një print të vëzit. Edhe një fmi i cili nuk është 140 cm. Regullat në piste në ajon, duhet me konë të pak të 140 cm i gjatë, për me mujt me garu në sesionin family race. A bërë për dytë rritë, për shumë për një qepë që ka qeme? Bënë, nuk ka nëjë regullë që e ndalonë, nëse lejohet për fmi, lejohet dhe për të mlaj. Po, na kena me shku në dama, që e pata me të ngutë, na kena me shku në dama që kena dy kartinga që në u kanë përgatit. Edhe Miloti më ka thonë, ma të mirin, po këtu të na është një sena i gare se këtjen njajtë dhe këtjen të mirë. Qka i dalën ato kartinga prej së të? Ajo është vishë me një ullëse, edhe mundet nështë ta me konë pak ma i letë puna që ka pak ma pak pajisi për ndryshe motorin e njajtë. Motor 600 watt ka adaj edhe kjo, po është ma i shpejtë puna që ma i letë. Shpejtësia, ligji inercionit, ndryshimi dhe gjithë shka tjetër brenda kësoj piste, mi mbysin të gjitha mendimet. Problemet tani më nuk ekzistojnë. Me gjithë se në pomi të parë, duket i lehtë, kartingu kërkon mjaft energji. Po të veka era benzin. Qajo është një benefit i madhë. A mo kime t'i qënë, a? Qajo pjesa, qatje... A t'arë që e këtës? Kime t'i qënë, që e adhone që ishë do ditë adrenalinë jëmë. Derin so, nërë këna shku për apërsisht. Që t'ashtë në këshyrim tabele që atje, edhe këshyrim am ki mujtë atë ku mujtë. A shë s'pë dhije dhe... A mo me hiljem a ki bo se këshë këshyrë video një YouTube, po gëtë. Se dishe me gra. Dishe me gra, ti për t'mirë. 36.9. A dhe ti e maj shpeti. Do me dhënë 45.9.02, ti 45.9.21. Dhe e një sporë. Kallaut kofë, s'jo mundu me të mshu, Miloti më thalë sholë djallin lillin të nazit, po ti po grajshë, vëlla, ti po vëzit të vetë. Zakonisht nuk para pëlqej të sfidojmë në format të tila, por fitoria më pëlqen. Kërën, në fakt, qka ki pa që ta momentalisht është ndërshta 15% nëse 20% e qendrë si për aktet. Miloti më ka thonë full trajtim sëtë, ta u konë djallin pëshim, ta po du me marë në punë, i relaksumë, i knaqëm, kena me hypë në altë, të pjesë në altë, ku jonë rreth
se dhe tjojnë arcade. Da, pitojnë e ka me të sujnë kërë e ku fëmi. Da, jonë tash treja, dhe më dhe në kohës tre. Ka shansi im laser tag edhe virtual reality. Sa e sa një mirë që duhet me provu gjithësysh. Kena, sa duhet sa e në kena. Në pjesën e sipërme mund ta gjejmë vetëm të gjithë, që nga fëmijët e deri tek gjeneratat më të vjetra, të cilat mund të futen në nostalgjinë e rinisë përmes këtyre makinave. Por ne tashmë kishim zgjedhur lojën tonë, realitetin virtual. Për 15 minuta harrova të gjitha fakturat e rrymës apo kredin. Problemi imi vetëm ishin zombit. Njëkohësisht arrita të stimuloj disa pjesë të trurit në të njëjtën kohë, duke kryer veprimin në presionin e kohës dhe hapësirës. Jashtë aktivitetit fizik dhe argëtimit, VR ishte një eksperiencë edhe më e thellë. Kjo ka një prej lojrave, definitivisht që më ka qitë për realitetit, që është edhe të nalë një 10 minuta, s'kena me kohën që të botë. Botë tjetër të polimeo është anglisht të thojnë immersive. Dhe përriti me VR i e komplet në qa pjesë pjojës. Nëse posht është pak rëzik për fmi, që të definitivisht të veni më këno është krejt. Tash të pikini ide dhe pak matë mirë, dhe më dhonë në hiperaktiv ka eksperiencë prej fmive të gadget. Në atë vojtë për mosha të fejtë, vogla ku mundën me ite, na i thëmi lodra të posë, të sot erja të ndryshe. Deri të ndërshta dhe një bop, 55 vjeqar, me fmi të vetë, me i 4 vetë, apo të në VR, ose lodra tjera. Dhe më dhonë është qendër aktuse për një gamë gjanë të mosave. Apo ka rast e mi në zonë ka valar të i pru fmit për me hi për vete? Ora, ta përmarin ma seriosisht, mi pa të ushti. Ja, pa shumë rast të tila. Për kane këshem propozu që të Nuk e kësha tirë dikon specifikisht në emër, po ky vend është për krejta dhe persona që kojnë nuk po kena qa me bo në Kosovë, nuk po kena qa me qështë marrë gëtu, nuk po kena një vikend qa me bo, mas punës po kena ku më shku, në më dhonë që shëpave dhe vetë, të janë njës prej ndoshta 55-60 vjeqarve, deri të grupota dhe vogla, mundën tonë me arët bashkë dhe mi qunjo 3 orë të, 3 orë ditës me pas qa me bo. Pa qa shumë aktivitetet, sa që mundën shumë letë, 3-5 orë ditës të tyve të shkullë, kur shkon të shpia me dhonë, pa qka zvonë ato, duk nashe krejtë. Unë u knoqa, që ata i kësha thirë. Unë u knoqa, provën edhe jo. Man, respekt. Thank you. Thank you. Kondi Hiperaktiv mbetet një nga eksperiencat më unike që mund të gjenin në Prishtina Madhe.